أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Falënderojmë Allahun e madhruar te bareke ve teala, sunduesin, furnizuesin, mbikëqyrësin në gjithësisë. Vetëm atë adhurojmë, vetëm atij në nshtrohemi dhe vetëm atij përulemi dhe Zotit ton kur shaq nuk I bajmë. Pastaj paqja dhe shpëtimi I Allahut qofshin mbi të dërguarin e tij Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi atë burr të madh, mbi atë shpëtues dhe mëshirë të njerëzimit, I cili me të vërtet ishte shembull se si duhet jetuar njeri, si duhet jetojë njeriu në këtë rrezull toksor. Bim salavat dhe selam edhe mbi shokët e tij besnik, të cilët me plot përgjegjësie përcallën emanetën e marrur nga mësuesi I tyre, dhe mbi ata të cilët I pasuan ata dhe kështu me radhë gjenerat pas gjenerate deri në ditën e Kiametit. Vëllezër musliman, nevoja për fe është natyrë e njeriut, e mbjellur brenda në njeri, si krijese Allahut Azza wa Jall, dhe është një nevojë mu ashtu sikurse instiktet e tjera për të cilat ka nevojë njeriu, siç ka nevojë për me hangër, ka nevojë për me pi, për me dashuru dhe për me urrejt dhe të tjera, njeriu ka nevojë edhe për fe. Dhe se kjo nevojë nuk I është ndarë njeriut prej se është krijuar dhe ka ardhur në rrezullin toksor dhe nuk I ndahet deri në ditën e Kiametit. Kjo përpas që është parim në Islam, është e vërtetuar dhe është parim edhe të tjerë, është parim edhe tek filozoft e vjetër grek, dhe sa për ilustrim e cekum thanjen e Sokratit I cili ka thënë, ashtu si ndjen njeriu nevojë të domosdoshme për ujë, për bukë, për dashuri, gjithashtu ndjen nevojë shpirti I tina për një ushqim qiellor, I cili në traditën tonë quhet fe, e që në të është drejtuar njeriu I parë I cili ka qenë rrezullin toksor. Dhe jo vetëm kaq, por edhe më lart të shkon një tjetër me emrin Sant Hiller duke thënë, kjo enigmë e madhe, e cila na sillet në kokat tona, kush është kjo botë, kush është ky njeri, kush I dirigjon ata dy, çka është qëllimi I tyre, si filluan, si mbarojnë, çka është jeta, çka është vdekja, cili është ligji cili duhet të na dirigjojë gjatë kalimit ton brenda dhe gjatë kësaj jete edhe në kalimin deri në kalimin e botës tjetër pas vdekjes, cilat janë lidhjet tona me ardhmërinë e përhershme. Këtë pyetje nuk ka shoqëri apo ymmet, nuk ka popull I cili nuk I ka dhënë përgjigje, pavarësisht a kanë qenë ato përgjigje pozitive apo negative, të shëndosha apo jo të shëndosha, të pranueshme apo jo të pranueshme. Pra nga kjo kuptohet se është vërtetuar edhe historikisht se nevoja për fe ka qenë nevojë e njeriut, nga njeriu I parë, dhe me sheku I radhas edhe deri sot dhe do të mbetet e nevojë e njeriu të patjetërsuar deri në ditën e gjykimit. Dhe shmangja nevojës së fesë nga jeta e njeriu do të thotë largim I njeriu nga natyra në të cilën është krijuar, tamam sikurse njeriu I shmanget ndonjë instiktin të cilën e ka krijuar Allahu natyrën e tij, natyrën e tij, sikurse me thonë nuk ha dhe nuk pi, se krejt dynjaja po han, unë që nuk du me hangër, dhe krejt dynjaja martohen, unë që nuk dua të martohem. Ky njeriu numërohet I dalën jashtë ligjeve të natyrës që është krijuar njeriu në te. Këtë vëllezër musliman na mëson neve dhe Kurani I madhruar natyrisht, dhe nuk ka dyshim se Kurani fisnik e cekë çështje dhe shtjellon hëllësisht
duke na treguar neve se Allahu i madhruar, pasi që e zbriti Ademin dhe Havën nga xheneti në tokë, Zotën ua kishte përgatitur atyre këtë planet dhe kishte krijuar për ta dhe për bijtë e tyre krejt çka ka në tokë, dhe kishte ngritur dhe privilegjuar ata mbi shumë krijesa. Allahu i madhruar nuk i la ata të humbin dhe të bredhin poshtë dhe lart, por i zbriti mision të shajt nëpërmjet të cilit udhëzohen njerëzit dhe drejtohen në rrugën e Allahut Azza wa Jall nëpërmjet librave të shajta dhe pejgamberëve të Allahut te bareke ve taala. Fat Allahu te bareke ve taala وقلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Dhe ata të cilët e pasojnë misionin e Allahut, rrugën të cilën Allahu i ka drejtuar, njerëzit nuk do të ketë frikë as mërzi për ta, ndërsa ata të cilët e mohojnë misionin e Allahut, ata do të jenë përgjithmonë në xhehenem. Thot Allahu gjithashtu, kur na tregon qëllimin e zbritjes së librave të shejta dhe dërgimin e pejgamberëve, kitabun anzalnahu لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. Liber, Kurani është liber i shajt nëpërmjet të cilit Allahu i nxjerr njerëzit nga errësira në dritë, me lejen e Zotit, në rrugën e Allahut, në rrugën e vërtetë, në tariqul mustaqim, në rrugën e drejtë. I vrejmë këto ajete dhe të tjera të nderuar vëllezër dhe motra muslimon, se nuk janë të përkufizuara për një afat kohor, por janë të përgjithshme të pa afatizuara, që do të thotë se vlen për çdo kohë dhe për çdo vend, dhe se feja, siç tham, ka qenë nevojë dhe mbetet dhe të jetë nevojë deri në ditën e gjykimit. Mirë po mjerisht, largimi njerëzve nga feja, mos praktikimi i tyre fen dhe luftat të mëdha të cilat janë bë fesë, kohë të gjatë kanë ndikuar që njeriu të distancohet nga feja, kush pjesërisht dhe kush tërësisht, dhe ta quajnë fen sikurse me qenë një modë të cilës si ka kaluar tashmë koha, sikurse me qenë diçka e vjetër dhe prapambetur, e cila të lën mrapa, dhe kjo është një realitet që ende jemi duke jetuar në te. Se feja tek një numër i madh i popullit ton të lën mrapa, a rezultat mos njohja realitetit të kësaj feje, mos të kuptuar të drejt të këtij islami, i cili është mision dhe program i jetës së njeriu. Dhe se duhet ta kuptojmë një çështje shumë me rëndësi, a veç ka filluar fal Zotit të kuptohet, se shkenca dhe teknologjia, të cilat janë ngritur në një shkallë më të lartë, se çdo herë më parë asnjëherë nuk munden ta mbulojë nevojën e fesë, sepse shkenca apo dia është një thikë me dy teha e cila mund të përdoret e kundër vetë njeriu, nëse ajo nuk mvishet me petkun e dinit islam. Dhe jemi duke parë se si njeriu mundet me qenë edhe armik i vllaut vetë dhe njeriu me dije dhe me teknologjimet të cilën ka arritur. Pra fal Zotit të madhruar, po kalojnë ditë dhe koha po kalon, dhe sa po kalon koha po kuptohet më qartë nevoja e madhe për islam, për më kthyen dinin e Allahut Azza wa Jall, dhe fal Zotit sërish një pjesë e madhe popullit ton, si një pjesë e këtij ummetit të madh islam në rruzullin toksor, kanë filluar të kthehen në rrugën e Allahut Azza wa Jall, e ta kuptojnë realitetin e këtij islami, duke lexuar, duke studiuar dhe duke ndëgjuar, duke i analizuar faktet dhe argumentet dhe dëshmitë dhe vetë jetën e tyre e cila argumenton për ekzistimin e Allahut Azza wa Jall dhe për nevojën të cilën ka njeriu për këtë din islam. Të nderuar vëllezër dhe motra muslimon, muslimani nuk humb asgjë kur e praktikon dinin islam. Përkundrazi, ai ndjen veten se është i lumtur dhe krenar. Me islam e ndje veten se është rob i Zotit në tokë dhe e ka Allahun alt.
i cili është krijues dhe o sundus dhe o mbikëqyrës, ndërsa ky është rob i dopt, i lig, i cili ka nevojë për fuqinë absolute të Allahut të madhruar dhe se sjelljet e tij dhe veprat e tij janë të korrigjuara nga i madhi Allah Azza wa Jall dhe nesër do të përgjigjet për to para Allahut te bareke wa taala. Me Islam njeriu e kupton se është i ngritur dhe i privilegjuar nga krijesat e tjera, se atë ka lënë Allahu me këmbës në tokë për ta kuptuar përgjegjësinë të cilën ja ka dhënë Allahu dhe për ta kryer atë emanet me një përgjegjësi sa më të mirë. Për atë arsye lidhe me këtë thot Allahu Azza wa Jall: "Wa laqad karramna bani Adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila." Ne i kemi ndëruar bijtë e Ademit, i kemi ndëruar në njerëzit, wa kemi bërë atyre të hecin në tokë dhe në deti, i kemi furnizuar ata me shumë të mira dhe begati dhe i kemi privilegjuar nga shumë krijesa tjera. Njeri i privilegjuar nga shumë krijesa tjera duhet ta kuptojte dhe këtë emanet që është i ngarkuar prej Allahut duhet ta çojë në vend. Njeriu me Islam e kupton se është përgjegjës para Allahut për mendjen që e ka, për shqisat e tij që ja ka dhënë Allahu Azza wa Jall, dhe në lidhje me këtë thot Allahu i madhruar: "Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula." Dhe ke kujdes mos fal atë që nuk ke dije, sepse mendja jote dhe të ndëgjuarit tënd dhe të shoqëruarit tënd dhe krejt ti kemu përgjigj, keme dhanë përgjigje nesër para Allahut të madhruar te bareke wa taala. Islami, njeriu me Islam kupton se kjo fe është fe e të analizuarit, e të logjikuarit. Me analizu edhe me logjiku, me studiu fakte dhe argumente dhe dëshmi dhe këtë gjithësi e cila na rrethon neve. Ka thënë Allahu te bareke wa taala: "Qul indhuru madha fi s-samawati wal ard." Thuaj ti njerëzve le të shiqojnë ata se çka ka në qiell dhe çka ka në tokë. Le të analizojnë faktet dhe argumentet të cilat i ka dërguar Allahu i madhruar dhe le të binden vetë se kjo gjithësi nuk është krijuar lapsus dhe shkeleshka dhe vetvetiu, por është krijuar prej Allahu te bareke wa taala. Islami të ndëruar vëllezër, fe e dijes, fe e shkencës dhe simboli i saj është ajeti kuranor: "Wa qur rabbi zidni ilma", dhe thuajti: "O Zot, mashto mu dijen. Mashto mu dijen dhe më bën të dishëm, dhe sa më i dishëm të jetë njeriu, aq është më i ngritur te Allahu i madhruar." Islami, fe punës dhe aktivitetit, e don, e çmon, e ngrit dhe vlerëson lart punën dhe në të kundërtën e lufton për tacinë dhe dembelin. Nuk ka vend për dembeli dhe për tacinë në Islam. Ka thënë Allahu i madhruar: "Huwa alladhi ja'ala lakumul arda dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi an-nushur." Allahu është ai i cili u ka bërë juve tokën që të hesni në te, u ka bërë tokën të nënçmuar, të nënshtruar. E hedh farën ka me bi nuk ka qare, me emrin Allahut Azza wa Jall. Nuk ka qare pa ta bë toka bereqetin kur ti e punon, sepse Allahu ka urdhëruar tokën me bi bereqetin, sepse e don punën dhe të urdhëron me punu. Esnin tokë të Allahut, hani pej të mirave të Allahut, wa ilayhi an-nushur, por mos harroni asnjëherë se keni me dal para Allahut. Fundi ajetit jep me kuptu se ani pse feja të urdhëron dhe të porosit me punu shumë, por mos e harro se ki me dal nesër para Zotit, mos mashtron këtë dynja, mos mashtron puna dhe aktiviteti për ditëshëm, se dyja nuk mundesh me nxan, nesër prapte ai ki mu kthye, këtë dynja ke bërsh me shfryzue në të mirë, por mos harro gjithherë se ke me dal para Allahu te bareke wa taala. Ky Islam e bën njeriu të sjellshëm, e bën njeriu të edukuar të dobishëm për mbar shoqërinë. Ja rregullon aty në raportet me Allahun e madhruar, që është parim kryesor i njeriu. Thot Allahu Azza wa Jall: "Wa ma khalaqtu al-jinna wal insa
illa liya'budun, nuk kam krijuar për tjetër njerëzit, asgjënet vetëm që të më adhurojnë mua, dhe njeriu e kupton me Islam se kush është. Se kush është njeriu dhe çka kërkohet prej njeriu, edhe nga ka ardhur ky njeri dhe si duhet të veprojë në këtë gjithësi, dhe ku shkon ky njeri dhe si duhet të dalë para Allahut Azza wa Jall. Me Islam e kupton realitetin e saj. Me Islam njeriu e kupton se jeton për Allahun Tebareke wa Taala. Han dhe pin për Allahun, duron për Allahun, falenderon për Allahun. Kur e godet ndonjë mirë, falenderon Allahun. Por kur e godet ndonjë ligë, duron bën sabër dhe mundohet me të mirë me dalë nga ajo gjendje ligë e cila e ka goditur. Muslimani jeton për Allahun krejt, han dhe pin për Allahun, shumohet, martohet për Allahun, punon për Allahun, e merr pozitën për Allahun Azza wa Jall, dhe kryen pozitën dhe punën për Allahun, i ushqen fëmijët për Allahun, dhe shkon në punë dhe punon halal dhe kryen detyrën që është besuar me një përgjegjësi të madhe për Allahun. Muslimani vjen në xhami për Allahun, muslimani ruan derën e vet të shoqërisë për Allahun, muslimani ruan pasurinë për Allahun, muslimani mbron shtetin për Allahun, muslimani falet për Allahun, agjeron për Allahun, thirr kurban për Allahun, e kryen haxhin për Allahun, dhe jeta e tij na krejt është për Allahun. Dhe kështu na ka mësuar Allahu në Kur'an: "Kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah." Thuajti o Muhammed sallallahu alaihi wasallam, dhe mëse edhe të tjerë deri në kiamet musliman, le të thojnë se namazi jam, thirrja kurbanit, jeta jam, krejt jeta jam, edhe vdekja ime është për Allahun e madhruar, i cili nuk ka shoq, nuk ka diçka çka del jashtë Islamit, është fe e përgjithshme, gjithë përfshirëse e sistemit të jetës, nuk del kur gjë. Edhe ardhja jonë me këta hapa, në këtë kohë të ftoftë, në këtë mëngjes të hershëm, në këtë ditë të madhe, edhe mas kësaj kohe, thirrja kurbanave, dhe shkurja në punë, dhe marrja pushim këtë ditë, dhe festimi i Bajramit, dhe jeta jonë krejt është për Allahun Azza wa Jall. Nuk del jashtë Islamit asnjë vepër në jetën e njeriu. Dhe nga kjo themi lirisht dhe garantojmë se kanë garantuar ata që janë para nesh, ka garantuar Kur'ani së pari, por e kanë vërtetuar edhe të tjerë se Islami është fe e cila vazhdon të qëndroj përballë dhe mbi sfida të cilat i ballafaqohen apo i dalin përpara në çdo kohë dhe çdo vend, deri në ditën e gjykimit, dhe nuk ka mundësi në asnjë mënyrë që Islami të jetë një fe se cilës si ka dalë moda. Jo vëllezër musliman, deri në kiamet për atë punë mos keni dert. Mbetet i lartë dhe mbi çdo ideologji dhe mbi çdo sistem deri në ditën e kiametit me emrin Allahut Azza wa Jall. Dhe këtë, siç thash, jo vetëm që vërteton Kur'ani, por e vërtetojnë edhe të tjerë, e vërtetojnë edhe filozofët e huaj që janë jo musliman. Dhe sa për ilustrim e cekum deklaratën e njohur të filozofit angles Bernard Shaw, i cili thot: feja e Muhamedit ka një pozitë shumë të lartë, duke pasur parasysh gjallërinë e çuditshme që ka, dhe sa ajo është e vetmja fe e cila posedon aftësi për ballafaqimin me faza të ndryshme të jetës së njeriu, dhe e shoh për obligim që Muhamedi të quhet shpëtuesi i njerëzimit. Dhe se një njeri, sikurse Muhamedi po të kisha ardhur në pas me i kap frenat e kësaj dynjaje në dorë, do të kishte arritur me zgjedh problemet bashkëkohore me të cilat ballafaqohet njerëzimi në këtë dynja, dhe sa të mëdha ato probleme, dhe sa të panumërta janë problemet me të cilat ballafaqohet shoqëria në këtë dynja. Nuk ka mundësi të zgjidhen problemet, jo, nuk zgjidhen ndryshe, zgjidhen nëse vjen një njeri në këtë program dhe këtë sistem i cili punon me këtë Islam dhe vepron drejt dhe gjykon drejt ashtu si urdhëron Allahu i madhruar. Pra muslimani është rob i Zotit, është njeriu më i lumtur dhe është më i dobishmi për mbarë shoqërinë. E neve Allahu na ka ndëruar të ndëruar vëllezër dhe motra musliman. Na ka ndëruar Allahu me këtë fe, na ka ndëruar Allahu me këtë Islam, na ka ndriçuar Allahu zemrat tona, na ka bërë të jemi të shëndosh dhe kemi pse ta ngritum kokën lart. Dhe nga kjo
Dhe nga kjo, i ftojmë edhe liderët tanë dhe intelektualet tanë, të cilët ende kanë në kokat të tyre dhe në zemrat të tyre të mbjellur, atë çka e thash më herët, se Islami është një fe, se cili si ka kaluar koha dhe mota, tashmë na lëna e mrapa, duhet të merremi me gjëra tjera. I ftojmë edhe ata, ta studiojnë këtë islam dhe ta kuptojnë këtë islam dhe deklarojnë se janë musliman, se nuk është më arë dhe turp mu deklarua me ato çka e ke, se e ke një fe të cilën ta ka lakmin të tjertë. Nëse dikush nuk ta ka lakmin në këtë dynja, wallahi ka me ta pas lakmin kur dish nesër para Allahut të madhruar me këtë fe që ke barë në gjoksin tënd dhe ke praktikuar në praktikën tënde. Po vëllezër musliman, pra i ftojmë liderët tanë dhe kur jemi të liderët tanë e shfrytëzojmë rastin, sepse vetëm sa kemi dalur prej zgjedhjeve t'u urojmë atyre të cilët kanë fituar dhe t'u përkujtojmë përgjegjësinë e madhe e cila është, apo ata kanë pranuar që vendosen vetvetes mbi supet e tyre, kanë përgjegjësi të madhe ndaj këtij ummeti, ndaj kësaj shoqërie, ka përgjegjësi të madhe ndaj kësaj toke dhe këtij vendi. Përgjegjësia është e madhe, më e madhe nga njerë se sa që ka mundësi njeriu me bajt, dhe ua përkujtojmë atyre se ne ua kemi dhënë votat dhe ne lutemi për ta dhe kujdesemi për ta dhe respektojmë ata përderisa ata të na respektojnë neve dhe të na nderojnë neve dhe të kujdesen për neve. Shpresojmë dhe kërkojmë nga ta që të jenë më të gjanë dhe të jenë më të kujdesshëm dhe të jenë më dorëlirë ndaj këtij popullin veçanti ndaj muslimanëve se sa qeveritë të tjera të cilat kanë kaluar. E lutem Allahun e madhruar me na pranue duat dhe lutjet dhe ibadetet tona dhe lutem Allahun e madhruar që festat e tjera të festojmë me një liri atë të cilën e ndrojmë që kohë të gjatë. E lutem Allahun e madhruar që bajramet e tjerë të presum në pavarësi ya Rabbel Alamin dhe lutem Allahun e madhruar që së bashku me liderët e tjerë të cilët nuk kanë qenë këtu, ata kanë vënë këtu se kjo shtëpi e Zotit dhe shtëpia e Allahut janë të Allahut dhe janë për rob të Allahut dhe ata në rob të Allahut duhet me ardhë vend kë kanë vendin se nuk është tort me qenë musliman, por është krenari me qenë musliman. Allahu ata i drejtoft dhe juve ju nderoft dhe të gjithëve na bekoft dhe në xhenet Allahu na bashkoft. Zoti din më së miri.